Sot çuditërisht, prokuroria kërkoi prap kohë dhe të prishej vendimi i shkallës parë, cilës na ishte pranuar në kërkesa të mos zgjatej më, të mos ecim afatet e përshëtimit. Me arsye timin, më vjen keq që po e them, shumë qesharak, duke kërkuar sepse sipas të i thotë duhet që të respektohet të drejta e pandërve dhe të avokatit, që sepse kanë të drejtë të bëjnë brenda 10 ditëve memo, promemoria e kërkesa, kështu që nuk mund t'ju them akoma se jam akoma në atë procesin të vrarjes mendjes. Pra kemi një prokurori kontradiktore në këtë çështje. Po shumë, është konsekuente. Në një kohë që sjell, gjykata refuzoi, domethënë lanë fuqi vendimin e shkallës parë. Neve do t'i parashtrojmë gjykatës të gjithë rrethanat që ka materiali që ka dhe në dispozicion gjykata, për cilën është një material që nuk ka asnjë bazë ku mbështetet kërkesa e prokurorisë, qoftë për nitjen e akuzës, qoftë edhe për dërgimin e çështës në gjyq. Dhe pa dashur, sepse un kam qenë në korrent edhe të intervistave dhe të analizave që janë bërë në studio televizive, është një absurditet pretendimi që ka prokuroria ASA në mend, ka dokumenta të cilat ajo mund t'i ose i ka ruajtur taktikisht për t'i paraqitur në seancë, gjë që vetëm nuk lejohet proceduralisht. Por ti një sigur që nuk ka dhe pse s'ka, sepse po të kishte, prokuroria nuk do qonte për gjykim fashikullin dhe gjithë fashikut e marrë nga autoritetet italiane, të cilat, si pas konventës ndërkomtare, nuk mund të jenë më objekt gjykimi, sepse ato janë konventa është ratifikuar dhe nga Parlamenti Shqipëris, ne do kërkojmë pushimin. Pushimin e çështjes.